U prezentua sot politika e re që do të ndiqet për renditjen kombëtare të gjimnazeve. Pas një pune disa mujore, Ministria e Arsimit dhe Agjencia e Sigurimit të Cilësisë së Arsimit Parauniversitar kanë përfunduar procesin e hartimit të një pakete treguesish, ku do të mbështetet renditja e gjimnazeve, e cila sipas Ministres së Arsimit është menduar të bëhet një herë në 3 vite. Renditja e gjimnazeve është shumë e rëndësishme dhe intereson të gjitha palëve, duke filluar që nga vetë gjimnazet për të bërë një krahasim me veten e tyre, cilat janë pikat e dobta, pikat e forta, ku duhet të përmirësojnë më tej punën e tyre, por po ashtu dhe për të bërë krahasimin e gjimnazeve me njëri tjetrin, për të përfituar nga praktikat më të mira, nga modelet më të mira, i intereson pa dyshim vetë nëzënzve, prindërve, familjeve, është një lloj llogaridhënie si para gjithë palëve të interesuara, po mbi të gjitha na intereson dhe ne, politikbërësve, në mënyrë që bazuar në këto konkluzione, bazuar në këto renditje, bazuar në rezultatet, në performancën e secilit gjimnaz, të hartojmë politika të reja apo të përmirësojmë politika tona ekzistuese. Janë 12 tregues që do të merren parasysh për renditjen e gjimnazeve, që nga infrastruktura, vlerësimi i mësuesve, cilësia e mësimdhënies dhe të nxënësit e të tjerë. Po ashtu, është përcaktuar edhe mënyra e llogaritjes së secilit tregues.